Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë bashkarisht lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Pasioni ndaj medjes është një rrugë e bukur që të ndërton atë dashurinë e madhe për ekranin gjatë kohës kur ti fillon edhe bësh pjesë e këtij rrugtimit. Brigida Selmani, që nga nata e parë dhe deri në ditët e sotme, që Top Arena ka një maraton të gjatë, që Top Arena ka një intensitet pune, Brikenën e ka profesionalizuar në një mënyrë si një moderatore që realisht i ka hequr ka filluar t'i heqë ato muret e frikës, muret e presionit të kamerave, të shikueshmërisë dhe të audiencës. Një natë munges në Top Arena tregoi atë rolin e rëndësishëm që Brikena ka në këtë rrugtim, sepse mund të ketë nga ato që mund të jenë skeptik dhe mund të thonë që Brikena nuk ka rol të rëndësishëm, por realisht Brikena ka treguar një rol të jashtëzakonshëm me qëndrimin e saj në Top Arena. Ajo ditën e sotme ka ndarë një fotografi që do me thënë ka ardhur në Tiranë, ka mbritur në Tiranë dhe po bëhet gati për natën e sonte, një natë që me patjetër do të ketë surprizat të tjera, emocionet të tjera, dinamikat të tjera, energji tjetër dhe gjithçka të bukur. Por ajo nuk ka mbetur anash pa falenderuar ata njerëz të cilët gëzojnë shpirtin e Brikenës, të cilët japin pasion në shpirtin e Brikenës dhe bëjnë shpirtin e Brikenës të jetë shpirti veçantë. Ajo ka falenderuar të gjithë fansat edhe ndjekësit të cilët janë ato që Brikenën e lënë që të ngritet në këmbë, Brikenën e lënë që të ketë një sukses dhe Brikenës i japin moment të bukur. Brikena, duke që ka një lidhje të veçantë me fansat e saj, ajo mesazhin e ka ndarë në grupin në Instagram. Në fakt nuk është se e përdorën grupin shumë, nuk është se sjellën shumë fotografitë e grupit, por Brikena duke që është pozitive dhe energjike dhe sjellën energji të bukur çdo ditë. Çdo natë është edhe më e bukur, në fakt ka patur skeptik të tipit që thonë që Brikena nuk moderon mirë. Mua sikur eksperiencë e parë e Brikenës moderimi, më duket shumë energjike, më duket shumë pozitive, do me thënë duke mos patur fare përvojë në këtë drejtim, Brikena është liruar shumë shpejt dhe mendoj që ka nxjerrë një dimension të saj që realisht nuk e kishte treguar më herët dhe nuk e besoja në fakt që do ta tregonte këtë dimensionin. Mendoj që Brikena do vazhdon të jetë edhe më e veçantë.